Ishte një ndër betejat më të ashpra të luftës në Kosovë. Në luftën e zhvilluar në Koshare, e cila zgjati më shumë se 2 muaj, u shënuan humbje të mëdha. Ushtria serbe ishte ajo që pësoi më shumë, duke u larguar në fund me një numër të madh të ushtarëve të vrarë. Shumë nga trupat e ushtarëve u tërhiqën, mirë po 21 vite më pas, pala serbe pretendon se ende ka trupa serb në Koshare. E për këtë arsye, të premten e kaluar një ekip i Komisionit Serb për të pagjeturit, së bashku me homologët e tyre kosovar, që ndrua në fshatin kufitar mes Kosovës dhe Shqipërisë. Komisionin homolog të palje serbe kemi pas të prend tërë Kosovë, është vizitu varezat në Mitrovicën e Verit, varezat muslimane dhe në Koshare. Dhe pikrisht në Bromje kemi ndëgju të së bashku këtë deklaratë të Vučićit, e cila pa dyshim s'pa ku duhet të besojmë se individualisht nuk është pranuar mirë nga vetë antarët e komisionit. Pretendimet e palje serbe u bazuan në disa fotografi satelitore, ndërkohë tani mbetet vetëm hulumtimi i vendit. Ata në Koshare kërkojnë trupat e 7 ushtarëve të rënë në Koshare. Po. A u zbulu diçka, u gjetë diçka? Si mas informacione që kemi dhe disa fotografive nga sateliti, kemi qenë dhe kemi po terenin, tash i pritet një nga një, krijojmë qasje në të vende ku eventualisht mund gjenin trupat e tyre. Por një gjë e tillë po shihet si vështirë e besueshme nga ata që luftuan në këtë zonë. Unë nuk besoj që kanë mbetë trupat e tjera atje, po mbi të gjitha nëse ata kanë informata, le të holumtojnë terrenin. Po, si me stacione ka qenë një komision edhe më herët, kur janë zhvorës disa nga ata. Me gjithat, zëvendëskomandanti për zbulim dhe kundërzbulim Gjafer Gashi, po anë që një numër i madh i trupave të shqiptarve janë varrosur jashtë Kosovës. Tutje shprehet optimist që këta trupa do të gjinden e do të kthehen në vendin e tyre. Dëshirojnë që ata të gjinden edhe pse e din që gjatë periudhës së luftës në mënyrën më barbare janë marrë ato persona dhe janë trajtuar në mënyrën më barbare deri në vdekjen e tyre. Tani, mali familës është që të pak të në eshtrat e tyre të kenë në vendlidje. Gashi, por edhe luftëtarë të tjerë që kanë marë pjesë në betejën e Koshares dhe në betejat të tjera, flasin me kënari për atë kohë. Në vjen keq dhe i kërkoj mas pari familjes të me falje që s'ko mujt me vra ushtarë serbë sa kom pas shef. Pra në ishë sa kom mujt. Sa kom pas shancën.